Mbahet spektakli Nëntori Shqiptar në New York, me rastin 28 nëntorit, 109 vjetorit të shpalljes pavarësisë së Shqipërisë. Në metropolin botërore në qytetin e New Yorkut, u mbajt spektakli Nëntori Shqiptar në New York me producent Eduard Deda, organizatori Miss Universe Albania dhe Miss Universe Kosova. Ngjarja më e madhe festive shqiptare në zemër të New Yorkut u mbajt mbrëmë në sallën klasike Capitol Ballroom, ku morën pjesë qindra vetë.